Gjatë gjithë këtyre 33 viteve tranzicion, kemi dashur të gjithë kryetarët postkomunizëm me shpresën se do të bëjë Shqipërinë si gjithë Europa. I kemi votuar, por në fund kemi kuptuar që s'na ka dashur asnjëri prej tyre. Të gjithë na premtojnë policinë që duam ne, sigurinë që duam ne, rrogat që duam ne, mirëqenien që duam ne, dhe kur vinë në pushtet, na japin policinë që duan ata, sigurinë që duan ata, rrogën që duan ata dhe mirëqenien që duan ata. Ka ardhur koha të flasim për gjërat që nuk duam. Dhe me që jemi në prag zgjedhjesh, le të kërkojmë një herë kryetarin që nuk duam. Kryetari që nuk duam është ai që të puth dorën para kamerave e të shkel me këmbë jashtë tyre. Kryetari që nuk duam është ai që kërkon votat tona që të shërbejë oligarkëve. Kryetari që nuk duam është ai që vishet bukur me taksat tona dhe që i dallon qytetarët në pregrisur, varfanjak dhe shërbëtor. Kryetari që nuk duam është ai që çon kaseta gati të gazetarët, që gazetarët japin vetëm play, në vend që të lirë gazetarët që të vinë të bëjnë pyetjet e tyre vetë. Kryetari që nuk duam është ai që me pasurinë e qytetarëve blet mediat, korrupton pronarët për të nënshtruar qytetarët dhe pushuar nga puna gazetarët që mendojnë ndryshe. Kryetari që nuk duam është ai që kërkon votën në këmbim të ligjërimit të ndërtimit pa leje dhe pasi votohet, merr ata prish shtëpim. Kryetari që nuk duam është ai që për hir të votimit hedh fëmijët mbi supe dhe pas votimeve, për hir të zhvillimit, lejon që t'i hidhet familjeve me fëmijë gaz lotësjellës mes gjumit. Kryetari që nuk duam është ai që bën sikur ka bërë atë që s'ka bërë dhe thot se s'ka thënë atë që ka thënë. Kryetari që nuk duam është ai që krimin e bën ortak, kriminalet aksioner në vend që t'i denoncojë ata. Kryetari që nuk duam është ai që për çdo kritik në rrjetet sociale vërsul 100 kamikaz digital anonim të paguar me taksat tona të gatshëm për të tshar dhe ofenduar deri dhe familjarisht. Kryetari që nuk duam është ai që kur kapet me skandale, t'i vër fal vetes dhe jo t'akuzojë të fajsoj atë që gjeti skandalin. Kryetari që nuk duam është ai që shfaqet familjari dashur në kamera, por jashtë kamerave bullizon gratë, por edhe burrat. Bullizon punojësit e administratës, por edhe tregtarët. Bullizon kundërshtarët, por edhe varësit. Kryetari që nuk duam është ai që familjarët i ka trafikant, ai që farefisin e vënë postë drejtuese, e ai që fëmijët i ka gangster. Kryetari që nuk duam është ai që ligjin lë vënë që të jetë në shërbim të popullit e bën që të jetë në funksion të tij. Kryetari që nuk duam është ai që të rive o thotë mos ikni me gomonë langli, ndërkohë fëmijët e vet i ka çuar jashtë. Kryetari që nuk duam është ai që lavdron mjekësinë shqiptare, ndërkohë që vet mjekohet jashtë, nga mjekët shqiptar që ikën sepse ky kryetar e la për faqen e zezë Shqipërinë. Kryetari që nuk duam është ai që kur hipon në kal, jo vetëm që nuk duhet zbresme nga kali, po as me votë nuk do të zbresi. E po ta lësh kështu gjithë fundjavën, prapë mua nuk do të dali koha për të mbaruar shembujt e kryetarëve që na duan. Në kaq shumë vjet, jo vetëm ne, po edhe kali, po edhe bufi e ka kuptuar që pas kemi zgjedhur ata që nuk na është dashur. Pyetja është, çfarë do të bëjmë sot? Duhet vazhdojmë të japim votën kryetarit që nuk duam?